Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbona. Sot për ju kam zgjedhur një recetë shumë të shëndetshme dhe të stinës, tavë brokoli dhe lule lakër me beshamel. Përbërësit për këtë recetë janë 1 kg perime. Pra unë kam zgjedhur 400 g brokoli, 400 g lule lakër dhe kam hedh edhe 200 g karrotë. Ju edhe mundeni mos me hedh karrotë fare, po t'i bëni 500 me 500 gram, por edhe karrotën ja rekomandoj që ta fusni sepse është perimi i stinës dhe shumë i shëndetshëm. 3 vezë, 50 gram gjalp, 5 lugë miell, krip, vaj edhe piper. Nikosisht edhe 1 litër qumësht e kemi vënë në zjarr sepse do ta ngrohim, sepse duhet qumështi i ngrohtë për beshamelin. Pra në fillim do të bëjmë darjen e lule lakës. Nuk do ta bëjmë të shumë pra, do t'i ndajmë në bazë të luleve që i ka vetë. Si që shikoni, ujtë po valon, lule lakën e kemi grirë aq sa ne e dua. E hedhim edhe 1 lugë krip, sepse uji do të shërbejë për të gjitha perimet. Do ta lëm për 7 deri në 10 minuta, do ta provoj, sepse një pjesë zirje i takon edhe në furrë, sepse do ta futim edhe në furrë bashkë me beshamelin. Vazhdojmë dhe bëjmë gati karrotën. Pra prerja karrotës sipas dëshirës, mund ta bëjmë kështu rrethore, mund ta ndajmë në pjesë të drejta, por mua më pëlqen kjo prerje. Prandaj ja u rekomandoj edhe ju, jo shumë të trosha. Koha është fiks, pra është 8 minuta, në këtë moment do ta provojmë lule lakën. Është bërë fiks. Prandaj do t'i hiqim nga zjarri. Të nxjerrën nuk do ta lëvizim sepse do të hedhim karrotë. Në lëngu e lule lakës do të bëjmë edhe hedhjen e karrotës. Edhe karrotën do ta zijim për 7 minuta, sepse do jetën kohë zirja, si karrota edhe lule lakra. Tani do ta heqim edhe karrotën, do ta kullojmë nga uji dhe do ta hedhim tek tava ku do t'i bëjmë gati për furrë. Tani do ta hedhim brokolin të zihet për 3 deri në 5 minuta. Edhe brokoli është zier fiks, pra do ta kullojmë nga uji dhe do ta hedhim tek tava siç tham për lule lakën dhe për karrotën. E kemi sistemuar mirë perimet, tani do t'i spërkas me pak vaj, pra sepse këto nuk kanë ndyrë. Ose do ta bëni me lugë, ose me syr, s'ka problem. Pra një spërkatje të lehtë. Mjafton. Tani do të bëjmë beshamelin. Hedhim gjalpin pra. Një qëfisht hedhim edhe dhe vazhdojmë i përzim vazhdimisht. Në qoftë se e shikojmë se yndyra nuk është fikse, mund t'ja shtoni edhe 1 ose 2 lugë vaj. Por në qoftë se nuk ka nevojë, nuk prish punë, pra se sa më pak yndyrë, aq më shëndetshme është receta. Dhe vazhdojmë e trazojmë derisa të marrë një ngjyrë floriri, kemi thënë. Dhe në atë moment do të bëjmë hedhjen e qumshtit. Pra, edhe mielli është kuq me gjalp fiks, nuk ka nevojë më, ka marrë ngjyrën karakteristike që kemi thënë gjithmonë, ngjyrën e floririt. Qumshtin e kemi value dhe e kemi hedhur te tasi që ta kemi më kollaj për. Vazhdojmë e përzim, avash, nuk e hedhim gjithë tasinë e qumshtit për një herë, dhe e përzim e shpejtësi në mënyrë që beshameli jonë të mos lidhet me dramsa pra. Temperatura do t'jenë as shumë e lartë, as shumë e ulët, por do t'jenë një temperaturë mesatare. Sasia kripës për sasin që kemi ne është 1 lugë e vogël, pra siç më shikoni mua. Kaq sasi, nuk duhet më shumë.
Por do ta provoni për ata që nuk kanë gatuar ndonjëherë dhe do t'ja shtojnë më mirë të hedhet pak në fillim dhe sasia shkojnë duke u shtuar se sa të hedhet shumë që në fillim. Hedhëm edhe pipirin. Vazhdojmë dhe përzin. Në qoftë se do ta bëni më kremoz, më të trash, e leni në zjarr dhe e trazoni avash avash derisa të trashët të marrin masën që ju doni. Por unë them në këtë masë tani është fiks. E heqim nga zjarri dhe e lëm të ftohet për disa minuta, derisa të ftohet që mos na pritet veza kur ta hedhim brenda. E heqim nga zjarri pra. Dhe lëm të pushohet. Mund të merrni edhe 2 vezë, nuk prish punë pra, dhe me 2 vezë bëhet për mrekulli, por ne kam zgjedhur 3 vezë sepse shumë pëlqen, sepse del më shishëm beshameli. Del beshameli më shishëm pra. Por edhe me 2 vezë bëhet perfekt. I trazojmë derisa të zihen mirë pra, i bardhë në kyçin. I kemi rrahur vezët mirë, kemi lënë beshamelin të ftohet për disa minuta në mënyrë që mos na piqet veza, dhe tani avash avash hedhim vezën dhe e trazojmë së bashku me beshamelin. Tani bëjmë hedhjen në mënyrë të njëtrajshme, pra në gjithë tavën njësoj. Me ndihmën e një spatule e hapim beshamelin mirë në gjithë tavën. Tava jonë është e gatshme për furrë në temperaturën 200 gradë për 50 minuta, por edhe do ta shikojmë. Në momentin që vendoset një ngjyrë e kuqe sipër beshamelit, atëherë është bërë gati sepse perimet janë të zjera. Ja pra dhe tava është pjekur për mrekulli. Tani do ta servirim. Pra një ushqim shumë i shijshëm dhe i shëndetshëm. Ja, pra të dashur miq, kjo është receta që zgjodha pikërisht sot për t'ju gatuar. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Mos harroni të bëni subscribe të kanalit. Shihemi së shpejti në videon e radhës. Mirupafshim!